Rimi i tij bëhet në kuadër të reformimit të policisë, po ashtu pritet që të emërohet në ndonjë pozicion tjetër sigurisht në strukturat e policisë, por është ende herët për të patur një informacion të tillë pasi janë duke u përfolur dhe emra të tjerë që mund të zëvendësojnë Gjovalin Lokën në krye të Departamentit të Sigurisë Publike. Të paktën deri në këtë moment nuk përflitet që të ketë një emërim të mundshëm pasi do janë ende në fazë konsultime. Gjithashtu janë duke u përfolur dhe emrat të tjerë që mund të lëvizin dorëta gjatë të ditës së sotme apo dhe gjatë të ditës së nesërme, të cilive do të komunikohet largimi nga detyra dhe ndoshta dhe ndon një pozicionim tjetër. Gjovalin Loka e mban të këtë pozicion prej vitit 2018, pra rreth 3 vite, dhe më parë ka shërbyer në disa prej drejtorive të policive vendore dhe disa komisariateve, sidomos në kryeqytet, në Lezhë, në Shkodër apo dhe në Vlorë. Tërko pas Lokës, lakohet ndonjë emër tjetër që mund të shkakohet pra nga detyra, qoftë edhe për tu zhvendosur në ndonjë pozicion tjetër, Besar? Sigurisht, Oljana, dy drejtorit të cilët mund të preke janë drejtoria policisë së Shkodrës, po ashtu dhe drejtoria policisë së Vlorës, duke mos përjashtuar dhe Elbasanin, apo dhe ndonjë qytet tjetër që ka patur situatë kriminale, jo vetëm për sa i përket vrasjeve, por dhe veprave të tjera penale të cilët janë regjistruar, por të paktën deri në këtë moment vetëm emri i Gjovalin Lokës është zyrtar nga ana e policisë që tashmë është liruar nga detyra. Ndërkohë, Besar, kalojmë tek pjesa operacionit bregdeti ynë, çfarë shifrash kemi në ditën e dytë të këtij aksioni që vjen përgjithë?